me ardhin e temperaturave të ngrohtë të Stinës, një nga qendrat arkeologjike më të vizituarshme në Durrës, është edhe amfiteatri i qytetit, i cili mbetet objekti më atraktiv i vizituar, ashtu si nga vendosit si dhe nga turistët e huaj. Statistikat flasin për një numër gjithnjë në rritje të vizitorëve që kur vinë në Durrës, qoftë në fillim ose para se të largohen nga qyteti, bëjnë edhe një vizitë në këtë objekt që përveç krejtësisë së madhe që u ngjall, ka një histori të lashtë që prej periudhës romane, duke dëshmuar kështu vlerët e larta të një qytetërimi antik me rreth 3000 vjeçare. Amfiteatri i Durrësit, përveç lashtësisë, ka edhe vlera të veçanta arkitekturore dhe artistike dhe mund të krahasohet me monumentet e kësaj periudhe të Pompejit dhe Kapuas në Itali. Amfiteatri ka trajt elipsi me diametër 136 metra dhe lartësi rreth 20 metra. Shkallarja për shikuesit e veshur me pllaka të bardha ka patur një kapacitet prej 16.000 deri 20.000 veta, ndërsa në arenë zhvilloheshin luftimet e gladiatorëve. Ky amfiteatër ka arkitekturë romane dhe ndërtimi i tij në qendër të qytetit, 350 metra larg bregdetit, fillon në rrafshin e arenës 5.5 metra mbi nivelin e detit, ndërsa 2/3 e konturimit të tij mbështeten në kodrin e qytetit. Amfiteatri 1700 vjeçar qëndron mes 30 amfiteatrave të zbuluara të botës antike, nga Roma drejt në Budapest dhe Lyon. Amfiteatri i Durrësit është zhvilluar në vitin 1966 nga bashkëpunëtori vjetëshkencor, arkeologu i shquar Drusak Vangjël Toçi, vit nga i cili në këtë amfiteatr kanë filluar veprimtarinë e tyre me 10 ekspedita të sektorëve kërkimor dhe shkencor, shqiptar dhe të huaj.